Çka po vëlla? Çka po shiqon është? Çka ndodhi? O, po kqyri mos po na sheh dikush e o kam vjen marre. Po, një çka, në për t'mirën e Kosovës jam tu punu, vëlla. More për t'mirën e Kosovës, po, po ti nuk i di çfarë janë këta. Edhe mirë e ki, mirë e ki. Na duhet me shku në Bruksel, edhe me ju thonë atyne që Kosova i çmon edhe i respekton shumë të drejtat e minoriteteve. A të thrasën? Bënja një zoq aty, hajtë thirre që aty, zajtë, ajo të qohë, 3 sahat tash. Shko kërvaj. Pse Dragic? Oj Dragic! Pse Dragica? Po, piskat, piskat, se bëde java e ki. Oj Dragic! Ja. Kqyre këto, kqyre. Po e tua! Muharremi, oj Dragic! Muharremi, Muharremi, moj Muharremi. E po të ka po Dragica, opa! E moj Muharremi, moj Dragic, Muharremi. qysh je? Zdravo kak si, zdravo kak si, zdravo kak si, zdravo kak si, zdravo Po, kak si. mirë, mirë. Po, po. Zdravo kak Po. si. E Muharremi, Muharremi. Po, dhe veç të pak. A po, e... Zdravo kak si, zdravo kak si, Mirë. zdravo kak si, zdravo Mirë, kak si. Evo, evo. Që, vëlla, e kum lodh, e kum shku kurlu. Ani, ulu, ulu pak. Ulu, Ej, kështu. çka me bo, Dragicës? E, Muharreme, Muharreme. Çka kemi të re, oj Dragic? Apo qysh ti s'po vjen te unë, hiç s'po vjen, ti jabanxhia nuk je. A, nuk jam jabanxhi Dragic, po tash ti e di që unë e kum hi pak edhe në politike, tash po kemi E, punë ma po, shumë. po, po di unë edhe Kosova i Metohija është nasha, jonja është krejt. Që Kosova me të jenë asha. Sira dhe Trajkovic në parlament, aty. Që, Tama si Rada Trajkovici. A çka po fol që kjo? Po thot i e ka flet si Rada Trajkovici në parlament, Kosovo i Metohija, e që to sene. Lupim te, po, e Rada Trajkovic e po fol në parlament, po thot Kosova i Metohija. Ama ke pati, gospodin Taçi, loqkës jeme. Ajo veç po kesh, ajo veç po kesh, s'po fol kur gjo për Radës Trajkovic. Oj Dragic, të lutem mos kesh. Mos kesh se kemi ardhur për një punë shumë të rëndësishme. A Jepja po? letrën. Po. Qao, vëlla, pse Dragic? Ashtë e tua, Muharreme. Është ftesa për Bruksel, na kanë thirrë në Bruksel. Të zë Dragic? E, qysh po më fali të ka Dragica, e lubim te, lubim te. Lubim te, lubim te, a, kur të ka nevojë njeri. Kur të ka nevojë, oj Dragic. E, Edhe thiu do të mi thonë doja, e merr vesh ti ato. Ashtë ta daj. Që daj? A po ti po di, Muharreme, unë e krejt shka po doan, ti ti ti, unë e po jo api ty. Dragic, ngo çka po të thonë. Na kësmet dona me shku në Bruksel. Edhe ti atje kemi ju thonë që na shqiptarët ju këqyrim edhe ju dojmë edhe ju respektojmë edhe krejt. A mundëm vesh? Po, po veç, aty duhet me nejt dy net të tregoj. Po, e dim kjo. Qyre, nja dy net dush me nejt atje. A po, a? Po. E, Bruksel, ani se s'ka problem, unë e kam edhe biometrični pasošin, edhe ju kini diplomatički pasošat, a po? Shumë bukur. E, s'ka problem, hiq. Nesër kësmet, hypim në aeroplan. A po? Zbresim E, Bruksel. Aty na pret ky në farë fyle, rrim me to pak, e pim kaj kafe edhe pri aty shkojmë drejt e në hotel. A kush po pret, e, gospodin Fule, a? Po, fule. A, Fule po pret, ajo po don mu, e luna sojna, si kur zoki jem, gjoli jem. Si zurani jem e kam asojna une. Oj, Dragic, Muale, moreme. i kom rezervu dy dhoma të mira në hotel që i menja s'ta merr. Një për ty e një për ne dy. Po. A, Šta, dy soba, dve sobe të bërë rezervaciju? Po dhe, A pse, moreme, ti po din që une po tutet vetë me flejt sobë. Ti po din, bile. Jo, jo, mos boj dert, E, se ne do të rujt, në dy. Me rend, me ndrime. Her ky e her unë, mos boj dert. A, Mos qosh, tut, mos shka po tut. fol që kjo, po fol... po thot që Po, dy sahat ruj une, dy sahat ky, ndrohëm. a, po don Me qështu, smena. Me smena po don me E, rujt mu, a? e, po, me smena. A jo, qështu dhe dhe Dragicës, unë s'kam qef qështu, unë kam qef me të dyja me flejt bashkë, sob. Pa, luja mac kryte e burrit. Shka me bo mëre tash? Pa i për të mirën e Kosovës. Duhet me flet po thu me to, a? Pa tjetër. Aj, mos.